E pikën ishte këtu do dal tani. Pra, e mora edhe Jaçova me të gjitha, edhe çfarë pasurish kishin bërë e të tjera. Domethënë, i thash Spakut që është krim vazhdues, i thash që është gjykuar një herë, po është gjykuar vetëm për 2 kg flori që kanë marrë fshatarët, po fshatarët kanë marrë për herë të tretë. Tani bëhet fjalë për 2 vjedhje të tjera, edhe për shumën 278 kg, jo për 2 kg. Kallëzimi që u bë, dhe nga ana tjetër, në rast se, domethënë, që nga parashkruar, e zëm se kanë kaluar 20 vjet nga vjedhja e Floririt, e para njërë pse u parashkrua, sepse edhe vetë socialistët erën 2013 në pushtet. Atëre, pse nuk e bën kallëzimi penal ata, domethënë me strukturat e tyre që kishin, dhe ta kërkonin Floririn, sepse është thesari shtetit shqiptar, dhe ta herdhën pushtet edhe që këto gjëra duhet i zbuloni që atëre. Nuk e bën se u futën koalicion me Ilir Metën. Edhe nuk ishin moral të ndiqin këtë gjë se u ikën nga koalicioni Ilir Meta. Përjedhoi e lanë që të kalonte afati dhe të parashkruaj si vepër, domethënë se kaluan 20 vjet. Por në fakt nuk është parashkruar, pse? Sepse produktet e asaj vjedhje ato po pastrohen për ditë. Për ditë po bëhen pasurime ato. Për ditë janë bërë me ato, janë ngritur, janë bler toka, janë bler lokale, apartamente, janë vendosur në banka shumë të konsiderueshme, eurosh, dollarësh e të tjera. Po thoni që i keni dhënë prova të reja. Po patjetër të tëra këto janë të reja që kanë ndodhur mbas vjedhjes Floririt. E dyta doli rezultoi që edhe ku ka shkuar Floriri, një pjesë e tyre denoncon që ka shkuar në Zvicër, një pjesë tjetër është në bankat offshore të Kipros, një pjesë tjetër doli që edhe po përdoret faktikisht me operacione të ndryshme që bëjnë këta, një pjesë tjetër po doli me indirekt, do më thënë, që është në Kongo, edhe ai është ministri ekonomisë i Kongos që është gati të dëshmoj, Ismaila i Ilir Metës është në Burg sot, ai nuk e tregon, po ai ka çuar parat e Floririt atje në Kongo, e tjera. Pra, të gjitha këto, pa përjashtim, unë ja qova Spak. Spak e mbajti vetëm 10 ditë dhe një zonjë prokurore atje, zonjën është, me thënë drejtën, mund jetë lajthitje, mund jetë, po unë vlerësoj që ajo duhet analizuar, duhet analizuar thellë bile, që pra të vendimarje, një vendimarje shumë e papërgjegjshme, një vendimarje jo ligjore, një vendimarje tallëse për Shqipërinë dhe për shqiptarët, sepse një problem kaq i ndjeshëm, nuk mund të thuash nuk e filloi çeshjen penale. Ajo nuk e filloi çeshjen penale. Dhe në datën 30 nëntor më dha vendimin mua, më pruri vendimin e mos fillimit atje të çeshjes penale. Edhe filloi klani i këtyre hajdutëve dhe kry hajdutëve të Shqipërisë, thoshte, "Ha, bëj kallëzimet ti se ja ku do përfundojnë." Po unë tek studioja juaj, edhe ju e keni parasysh, kam thënë që se edhe ju ma bëtë të pyetje, të bëhet çove kallëzimi, po sikur mos a fillojnë edhe, që do bësh ti? Thash që nuk është fundi Spaku. Pas Spaku të thash, kam drejtën e ankimit një gjukatën e krimeve të renda që i thoshim neve, po tani i themi gjukata speciale kundër krimit organizuar dhe korupcionit lartë shtetëror. Ajo është struktur shumë e rëndësishme, sepse Spaku është prokurori, është organ akuze, e merë akuzën edhe po mos filloj çështjen penale, unë që bëj kallëzimi kam drejt të ankohem në gjukatë, dhe unë e bërë ankimin, e argumentova ankimin që pse s'është i drejt ky vendim i gjukatës, pse ky vendim i Spakut, pse ky vendim, do më thënë, është i kundërligjshëm dhe duhet të hedhur poshtë, dhe gjukata e mori në shqyrtim apelin që unë i drejtova, dhe kam bajtur një qëndrim që është auguri më i mirë për Shqipërinë dhe për shqiptarët, dhe është lajmi më i rëndësishëm pozitiv deri më sot, nëse do flasim për reformën në drejtësi, sepse ç'a bëri faktikisht kjo gjykatë. Kjo gjykatë tashmë, mbasi analizoi komplet, pasi pa provat e faktet e gjitha çfarë ne i quam, ajo e konsideroi të kundërligjshëm, të pabazuar pra në ligj, të pabazuar në fakt dhe absurd vendimin e Spakut dhe i jep mësimet e duhura Spakut, sepse kjo gjukat faktikisht se e shkryuar koncepti që Spakut bëjnë gjemë, Spaku e shkryesoria, mjafton që të bëjnë, do më thënë, tjetën detyru si që duhet Spaku dhe po edhe Spaku edhe, do më thënë, perëndia, si pas konceptit shqiptar. Harrojnë që Spaku e shkë organ akuze, pra në rase kjo organ akuze, bje fjala, unë i qoj kalzimin, a i nuk e filon,
Nuk është ai fundi botës, është gjukata që e gjukon atë, dhe vendimin e mos fillimit, vendimin e pushimit, vendimin që të vejnë gjyqe dhe të dënohet, do të dënoj gjukata, jo spaku. Pra, spaku e qojme mos fillim, e kundështova këtë vendim, dhe gjukata nuk ja miratoj mos fillimin, po i thot, regjistroj me njerë procedimin penal, thot gjukata, me vendimin e saj, të, që e është bërta është me edhe publik, edhe datën 10 janar mu komunikua, edhe 11 janar mu komunikua edhe mua, dhe SPAK tani ka përcaktuar edhe linjat çfarë duhet të bëj realisht SPAK-u, pra gjukata me vendimin e saj. Çfarë duhet të bëj konkretisht SPAK-u? Dhe i thot SPAK-ut, ku të thellohet në hetime? Dhe i thot që nuk është parashkruar, thot. Pse? Sepse ju akoma nuk dini, thot, jeni marrë me një çështje, thot, vjedhjen e Florit nga fshatarët, por nuk jeni marrë me vjedhjen e Florit nga këtu dy institucionet e lartë, do më thënë kuadrot e larta të politikës shqiptare dhe të qeverisë shqiptare, nuk jeni marrë me këtë çështje, thot. Hetojeni këtë njërë, këto dy vjedhjet e tjera, që janë 278 kg, do më thënë Florit që nuk u del zot kush.